Comfort Dental Spa. Ju siguron buzëqeshjen që meritoni. Doktoresh Aziza Askari, në top 1% të dentistëve në SBA. Me arsim, trajnime, teknologjia avancuar, të gjitha shërbimet dentare në vend. Mjet komfort si spa, specialist për implante, kirurgji gojore pa narkozë, braces, kosmetik, zbardhje permanente dhëmbësh, si dhe kosmetik për rrudhat me botox e Juvederm. Shqiptarë, doni të reagoni buzëqeshjen? Hajdini këtu, Comfort Dental Spa. Comfort Dental Spa. Sa do të visheni, zdukeni mirë, po nuk qeshët bukur. Welcome, shqiptarë!